Lokman Efendi, ju bos të mirë. Zoti i ka bu. Faleminderit. Allah i ndroq për më flutjet. Para se me janis muhabetit, ju të kumanovës e di që qaj mirak e kene. Ata vi ma të lejta, ma të rëndë. Vëllaj, qaj mas i fëtori që kumë pak, ma... Ma i rëndë. Si ma të qerës, ma. Pa, pa, si ma të qerës. Si ma të qerës, në kavo vaj gjeti e kështo të rëndë. E vështi mas i jam i sapirë, s'ka ati dhe. Qa është ta? Se... Vëllaj, shpërbjef të ndërështë. Unë e ketëve ju thamë, në muaj e qajnë ma kanë gjitë kumanova. Këmë pas një dost me dhine student të bashkë që mire në konë matë. Së përmendje me imër se si dhja ka qefaj. Aj ma kanë gjitë qaj. U qëshme me shku me mësu mas i këndije, se po shëshme mas dregi ka pak. Aj u qëjke një gjikim të vogër tërtë të qyre shpete e zike një qaj. Edhe i mushke bardakë, Allah i gjenet nga bëftaj. I mushke, ale dhe pjene. Fjave, së ti. Vishme në bazë darke, e mushke ka një qaj qëtë. Hajnë i dit, hajnë i dit, edhe kafën pja ti e ka. A me ehte, kebë mëse pi veç u lëqtoj, di veç sa për me... Me njerën. Me njerën. Po që, është sa shëqertin, ne? Për çajin pe besoj ato, por kafën po më ka çudi se fort komanuar ka kafja. E ai tu di atë interesant. Kanë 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 koktell i përzime. Koktell, i manesh ta koktell, po. Aha. Një a di 3. 3. Po po. Te baj gjeta ti do dash. Ja po shtir komanavicia në tambje do jam mësinë të thon. Sa edhe mi do dallu me ka mësinë të thon. Po. E, çao. O mamu, ma ki përzi, alo se të kumbron fijen. Kur të kumni të e thirë më laferitin, daj. Aha. Ishtaj, aj, ta një shetë është. Ti, jo pa esë, apo? Po. Kana tjetër, shtashune më kishti shiva e, për një me jo pa esë ajo, që unë e di në luftë të këmë ditë që një kumanomës. Masa saj, kur visha unë pushime verore, visha me të vizitu në Gjela. Qoj taksisti të që qëmë të hojë gjallat, ma në dike e adresë. Taksisha që. Kite di shikuj. Ma ki përzipa. Kjo është, Habib, se na jemi pak universal. Mon shpesh me legi thomë, bëjhaj gare me Shkupjan të ditë. E thomë, këshyre, na, po flasë për vetën, si familje, na rrhemi për Shkupit. Unë dojtë... A është e ma përzit e krejtë? Po, po. Pra ta më jere me bekirë, një shmi studenta, voqës bekirë, Allah e rritët, se kemi historia shumë mëja dhe vjetra me ta, edhe në i thesha këshyre, na e kena kalu qefin e Shkupit, që ti kena dojtë pak periferi, e ju e kena pru me ardhë më knosh me Shkupin, se une pika dojtë, jam të në Shqisali, a pika print, na i nga një pjesë një fshatë të një Shkupit, a më do këtë barë, e në barë, a më thënë, A më moti, kërë me sejna shumë e vjetë. Se eksistojnë? Nuk eksistojnë apë, jo. Si e imër më në dhe? Me vetë në historian të onën? Ashtë problem që nuk eksistojnë atë gurtë më në atë vendë. Të në ashtë histori shumë e vjetër. Feridin dajën, dhe më thonë, ata e kemi këtë farë pseudonimi për maherat, të opëton, se na me ata imi shokë 84-85 në medrese. Kërë kemi kemi gjenata e parë, kërë është qenë medrese e Shkupin Kondov, na i nakonun edhe daja i nukon gjenata e parë. Edhe ajtë të nushë, unë e duhet dajtë të nushës, edhe pjetë e në patë betë dajtë, dajtë, edhe më, inshallah Allah në bashkën në gjenetë, inshallah që në ka bashkën për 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 Prej o pajës, një kohë kjetë unë në Gjilan, pas luftë e diqë. Në Gjilan kam shku në Habib, me të thonë rritë. Mas 2001 të para asaj kështë? Jo, para. A para? Para, 99. Do në të 2001 i kërë prej Gjilan? Prej Gjilan, po, e patalonë punën, se e kom punën të punën, edhe kur ndodhi, ato për i thënë konflikt, për i thëmë luftë, se atë shka kanë po për lërgë i thënë konflikt, ama atë shka kanë për i të mrendë i thënë luftë. E na komandolit i thënë luftë. Edhe unë isha 99 kam shku në Kosovë, më tjera muë se nuk ishte hoxhallar atë të mjaftushëm, unë i pata krisodime 97-98 i marua Jordani, edhe më tjera nësi hoxha si përkëthys, edhe atje u vendova, aftër në Gjilan. Mira ma kur krisit 2000 ishën në luftë, atër e lash Gjilanin edhe u ktheva në Kumanovë.
Pas i mbëroj, ajo misioni jonë që ka, alhamdulillah, për ta krenohemi, inshallah, Allah Zotë me ka pranuat i badet, pra u këthima që vazhdojmë të erin 2013 në Gjilan, ama si hoqë i kumanohës në Gjilan. Tani 2013 mbëroj misioni edhe u këtheva në vendinjën teme në Kumanohës. Ramazan kefi, si themi na, shtash në Ramazan e ti je imam dhe ati në partë të gjinja. Dejse, taravija, si kur të nashira, që është Ramazani, alhamdulillah. Që është dhe vetë i këto, ma të qërë cia që, s'po të vesë ma gjemot i kështu, ma gjemot i gjemotin e pa dukshë, ma. Ma, se ti mirësh me të frime, mirësh me rukje, Allah që përbërët, se je prej gjallarve trau që mirësh ma të punë, po ma të tjerë si avanti, si ka përcen shtetë Ramazan. E po... A i marahatat ngucin ma shumë. Me ato në varët prej njeri, doktor. Nëse na ja ngushtojmë rrethin, aty në ju ngushtojmë rrethin. Kjo marat e njerës, doktor. Pse pejgamberi alayhis salam ka thonë se në Ramazan ato lidhen. Pse lidhen se ti vetë vetën i ki lidhen. Nuk hanë, nuk pinë, nuk folë qalën dyta, nuk je ma afër Allahot, je ma afër, në këtë formë lidhët ajë. A, që këtë marifet, shtaj në të një. Po lidhen ata se ti e lidhë vetë. Po dhe? Po dhe se agjerim është kjo. Po të kishtë, syni nuk e lëshon shlirë, guaj nuk e lëshon shlirë, barku nuk e lëshon shlirë. Ta ngojsh babën, ma me vëmendje të. Ki s'folë këtëron. Edhe... E mësova një mesin. A thot pejgamberi sa e hecë për venet e gjakut. Apo, e të shë Ramazan, ushqim s'kije, pije s'kije, shikim s'kije, të folirë nuk kije, e normalisht që ati në kushtuat rrethje. E ka disa shka nuk agjerojnë, ato edhe ma gjonë janë. Apo tanë, e kështu që, alhamdulillah, kjo ketë më varët të na, nuk varët të ato, sepse Allah e ka cekë, kuran thot që, o, i ka thonë shejtonit, o, ti nuk je thot fuqin dhe i robërve të mirë, e ti nëse po është robë i Allah, që shka në pasaj fuqin, a është i dopt. E kështu që në Ramazan në përgjësia më mirë, alhamdulillah. Ti në Ramazan, ti ma i lithë, ato ma të lithë. Po, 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 na ma të lithë, e, ta të bëjnë një mesilja, o e fendi, e ke mesilja, i që pasko njarë u... Qire, këtu shtash se në gjami se li kalzon të mesilja? Jo, jo, këtu janë, qaj kefi imi të po. Qaj kefi, dhe qka, kalzon me interesant. I që pasko njarë, kjo i avlinë dhe për hoqallor të me kam se, këtë në gjami që këtë mesilja, ato. I që pasko njarë uke dhe dhelbla, edhe uke i kështë vendos me hongër dhelbla. E dhelbla të hikën, edhe hikë të bëndë kur bëndë ngropë. Kur bëndë ngropë edhe ujku bëndë ngropë. Ujku e ka shumë problem të shikimi, nëse verbohet dhe në vdesë, në ngorë, copë. Se kur të pise dikush se qka e mit ujkun mas leti, cëla kafshë e mit ujkun, ujkun e mit bubreci. Me ka këtë fëqinë shka ka bubreci. Pse? Se bubreci i shkon për kome, kisën e kafë edhe shkon e qeron, si qeron të e copë. E kur ka lëra ngropë ati ujku edhe dhelpna, që dhejbëra për do të qëronë, a ujku për di vetës e si qërohet, së një tonë, edhe dhejbëra ka thonën, ujkë, ti reqet, unë reqet, se mëtë nësë, e më mirë, edhe na i thëmë shëjtanëve, ju rrini qëtë, na ju lomë qëtë, stalini qëtë, si ju rrini qëtë. Kështë Ramazan, na, elhamdulillah, ato asë Ramazan, në singa që mojmë, po e kam fjallën që situata në Ramazan është ma e qëtë, sepse njëzit janë ma qëtë. Dhe ki vrejtë për shumë njëzit në Ramazan, se mos ku parë dita ma e gatë, ma e shëdeqme, ma e shëhreqme, po arë dita për shumë pak njëzit po luon, pak ma shumë, atën, po ja po kanë ku ma shumë me bo dhikër me në ditës e kështë me ratë, alhamdulillah nuk kemi probleme të theksume, ma qëtër së tokë. Kam një për para, po edhe më ka rastis për disa njerëzve që janë kunë sprovu me serë. Veç po du me ditë, a me dhamë, preferu njerëzve ashtu aje, tipi përvojës, mundu shmi nga kazu pak ma mirë. Se njerëzit që janë të provu me serë, me mësysh, me gjelozim, me këtë simptomët që janë, disa të sprovu më kanë thonë se në Ramazan e kanë shfridzu pak rukje ma intenzivisht, disi malet janë liru për asë të keqe, e kanë prish si hirin, ju ka largu në mësyshin, ndaj ngarkes, ndaj njëjet, letështu me rathë. Në kam të regu se Ramazoni qenë ka një stine për shtashme për rukja. Në Ramazoni është një stine, po, është për gjitha. Ndëra ta është edhe për punën e rukjes. Sepse prapë po këthejmë të vetëvecjo. Prapë të vetëvecjo, se edhe hoxha, po edhe ati shka i bojnë të rukje për shamon, personë, pacientin nëse në lejuat, në Ramazoni janë ma me i badet, ma me të kvallëk, ma me të kvallëk. Që ke e lehtëson ata, e lehtëson të kvallëku.
Apo aty kur i shtot imanit. Normal, ai dhe të shiron të psohet. Se shejtoni pse lidhet. Faktikisht do psohet xhini, mbrëmje. Normal, po pse do psohet? Se ti je më i fortë. Unë shpesh bëni thon, tash për shembull musliman, pse janë dopt? Nuk janë musliman, nuk janë pse at armiku është i dopt. Po na i dopsu shumë dhe ai treguat forca e tina. Se më kon që ne forcohemi mirë, atë ai tregon dopsinë vet. Edhe të shejtoni, ç'i kjo është kupton? Ti për drejtë ai vërejm shembull kur vjen një sprovum në Ramazan. Shembull atë jashtë Ramazanit. Shembull ai vërejse, nëse jashtë Ramazanit duhet gjithë saati me burukën në Ramazan. Unë mendoj se varet të pacienti prapë. Po. Të pacienti. Varet këtej. Jo, jo, nuk varet këtej na. Sepse ti ashtu është si para Ramazanit, si pas, më kupton, Ramazani imunia më e fortë, më e lidhshme, më kujt diçka. Mira, më këtë varet të perceptimit të pacientit. Të ndoshta nuk është agjërueshëm jashtëmes. Ai hiç për shkakun nuk beson këtë çështje apo tan. Po vjen kërkon ndërtim. Edhe kërkon ndihmë te rrugë të hoxha. Çka më bën këtë? Shërim me Kur'an, do na sagjeron. Si beson Kur'an. Kimë çiraste kimë apo tan. Po. Ata ti duhet të thonë, ti në haraci duhet të forcosh akidën, besimin. Të mirë, pikullë për këndim për Allah, po të ispe beson, atë shka e kësë për Allah. Faktikisht, në të moment i shka për i beson Allahot, edhe për në kushtohësh, atë shka Allah e ka caktuan të i për angushtohë rrethin shëjtonit. A përta, e pra ta, në Ramazan këtë senë janë ma fjeta. Janë ma fjeta sepse imonja është ma prezent, dhikri është ma prezent, pegamere sa më ka thënë edhe të ushtimi, a përta, nuk ka preferu pegamere sa më hongër edhe shumë, a përta. Edhe ushtimi, luktja është më e lehtë, truni funksionon më mirë. E kështu me radhë, atëherë faktikisht ka pojet shejtoni, po jet shejtoni që vetëm se më ngushtot gjithë anët atë. Më ngushtot drejt. Ëh. Kras ligjërata aktivitetet në Ramazan. Të bëj hoxhmi kon Ramazan, ima. Çonë po shoh për veti, bajgi ngarkesës. Po. Të hani ftohtë të ngarin pini çaj, ti të ngarin taravicës, po ka edhe shumë kohë. Ëh, si mundesh me gjithë kohën? Si ja bën për me u shërbi besimtarve, njerëzve të sprovum, se une e ti Allah është për left, se si cilë i sprovum që vjen të ju, ju nuk i thëjnë sa je shumë besimtarë, a pak besimtarë. Maj se është halëgji, e di ju kom pasë, ju kam mi qasime juve, kam vjetër për i matë, ju kom pasë nuk i talojnë njerëzve të kështu apo, është të mundoni gjithë me u shërbi. Si ja ban të si e gjenë kohë, si e menadonë? Alhamdulillah, gjindët koha. Gjindët koha. Pse gjindët koha? Gjindët koha se faktikisht Allahu ka që kohë për gjitha. Se unë personalisht si Lukman, cili po bajnë ka një shumë rukë më e dinë edhe vetë, punën e rukës e logariti i badet. Logariti i badet. Po mirë, tash për shumë ti nëse për i lezonë 4 gjuza a gje kuran, hatë me bon, apo? Se hacmja unë e kam, nuk është hacmja kuantitet, me bo kalabalëk, unë i kam bo 50 hacmja Ramazan. Kjo për mua është pak absurde. Hacmja është ibadet, ledzimi Kuranit, apo? Nuk nëqë. Shërë Ramazan, shërë ledzimi zile fi në Kuran, apo, ka shpit Kuranin Ramazan. Po, edhe ti i pacienti, shka për i ledzoj unë? Kuran, po qëtë ibadet, edhe ja ibadet. Qetra, aha, dhe më thëmë vëshpa, ka dhëmë sekretin. Ti hacmë në Ramazan, që i ki plan me bo, që të falë që i lezëm para pacientit? Jo, nuk i lezëm para pacientit, ja bëjnë rukjën e vetë, kohën shka e doj. Nëse për shumë Ramazan i kisha lezu 4 hatme, 3 hatme, 5 hatme, unë ndëse Ramazan i lezëm ma pak, se një pjesë kohës e doj me pacientit. Pse? Sepse është ndërë dhe privilegjë për mua, shumë ndërë është për mua që pas Allah të zëvgjen, unë mu bo shkaktar, një besimtar ose një besimtare, në Ramazan me fillu namazin. Në Ramazan me fillu agjerimin. Ramazan e fillojnë, a? Po, alhamdulillah. Po, ama këta dorën zemër. Allah, jo ma larkë se sot. Jo ma larkë se sot. E patëm një familje, me cilët, më thonë, ishte konë pa hijab, edhe ma dha besën e Allah që, inshallah, në këtë mujtë Ramazan, do të fillu me hijab, inshallah. Mashallah. E kjo, faktikisht, për mujtë është qëla është ma e vlerëshme. A me letë, shtak të lojë, që të ulljet vlerën e ledzimit kuronit, ashe lilla. Ama a ledzimin i gjuzit, gjithore apo më mor me çat motër e cila nuk e kishte vënë vlerën e hijabit. Namaz kish pas falë ajo. Ama s'kish pas hijab. Edhe alhamdulillah, e thon kjo unë llogarit e lloj të ibadetit edhe çata. Pse Allah e thot kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, do të ishin njerëz më të mirë se urdhonin për të mirë, ndalonin nga e keqja. E kështu që e rukja, unë para të them, rukjen, edhe ata që bëjnë rukje, nëse nuk e llogaritin ibadet, ne të rrimë anërës, mës hina për detë në atë cilët nuk dinë mi me notu, se mund të fundosën. Rukja është ibadet.
Për çka? Se ati ka lezim Kur'anit, ati ka këshilla nasihate, ati ka pastin të akides. Ata të me pasë shumë nëndësi. Se ki e plot, për shumë, pacient, ashtë, vjen me hajmalin, au dhubila. Êshtë ka për i duhet agjerimi kër e ka hajmalin trup? Qka për i duhet, për shumë, namazi kër e nam... Qëta e malijat? Mund kara rasti, disa mi qenë, në kom pa. Po e kam po e kini, janë të mirë kërë. Janë qëkume me gjunë e gjembe. Po. A më mdojë dhe njerë janë qëkume me Kuranë, gjithë. Po, është vërtet. Ishtash, qëka dalimi me sasaj dhe kësaj? Kyre, hajmalijet i bojnë dy lloj njerëzve. Një lloj që kanë gjingji, ato cilët më mbojnë një farë kode dhe shifrat e gjinve. Po, gjua gjinve, po. E shirkë e pa diskutushëm. E dyta është disa që ka i bojnë me disa citatet Kuranit. Mirë, po mrena që të një citatet e Kuranit, atë i mojnë të farë shifrat dhe gjinve. Këtë dhe citatet i Kuranit i kanë maskim. Maskim. Sa mi mashtru. Sa mi mashtru njerëzve. Do që une jam me Kuran. Edhe ju kam thonën, hajmalia, nash me Kuran, nash për Kuran, jetë hajmalia dhe pikë. Shambë, hashe lilla, për një vitje venit. Sa gjëllarë të tonë, vetër kete kanë lukë. Ka po, mirë po, akon mirë, sa konë mirë. Pse? Shemë dhe më mirë. A ka kuptim, tash, në respekt dhe me gjithisit, a ka kuptim, përshme me morë shkullë, dhe më përthot, përbaja i badet, përshku me po me lëzu Kuran në Abdeshane. Shemë. Po qështu për i venë, këtë i përmer Kuranin për eshtin hajmali, në shirkë. Na Kuranin e lexojmë, e respektojmë, e meditojmë, ha? E mësojmë për mençë, e kështu me radhë edhe shërimin Kuranin është jetë, nuk është... Jetë është, ja hajmaliti me shtinë të një metë me hina për nësi, me hina për vende pa vende, e pëtonë. Kështu që, tani, këtë edhe është një sen tjetër, duhet bukon të ajë etikatit, ajë besimi. Unëse mujë nuk më shëronë hajmalia, asë nuk më shëronë Kuranin, mujë më shëronë fjale Allah, mujë më shëronë Allah. Edhe hajmalia me pozet të mukura, nëse ti je pështet të që hajmalia ti prapë s'ke bo kur gjonë. Dhe dhe konë lidhëshmëria të ti dhe Zotë duke pranu se Kurani është fjallë e Allahot, jo hajmali. E ato e morin Kurani si hajmalia, bojnë Allah Bilal. E ato është gabim. A të dhezë të qka kështu. Dhe une që në Ramazan... Vështë api një fit qaj se të doftovët animas duke me këti qëtër. Pa da une të kumë zanë, sanë të kështu... Oh, qekë më në orë, ma pa e ditë në të më. Shofë së të kam bërë djallë të shumë djetës të ujë. Kështë të të vjedit të qka një marifet. Kështë të në Ramazan. Ndodhë në disa raste, vinë gjemakli, thonë hoqëja një sprovun. Dikush problem me grunë, dikush problem me vetë vetën, dikush të, dikush ashtë. Qka ti thamë një shkurtimish? Qka të boje? Shune me i borë rukje, s'po më. Edhe smir në madhë punë. Me qytete, a i largë e kështë dhe në dhe në pa, e sësën vere. Po të edhe, do shtë edhe në Ramazan, së do me hupa i ko. Do të i kalë zonë, shkurt, shpetë. Qka të bëjt diqka? Së pa për në Ramazan, ta ka përcej pak malë. Shumë super, shumë bilime. Allah, po. Unë e diqka tonë. A i di fast food është e këto? Po, fast food. Fast food i maj fort është... Fast answer, diqka fisht. Rukjeqiu ma i mirë është vetvetiu. Vetë vetë ju. Qëka të boje? Qëka të boje? Bismillah në të këthet ka i modhja Allah me etikat, me besim, me shpirt, me zemër. Ta shëta ju që dujmë bojmë dërvisht lëkë të ostakë Allah. Mirë po, a i besimi dhe a i thëllimi i moni... Do me loqë kënë zemër të lidhët zotit. I këthim të Allah. Sepse Ramazani ka shumë raste, shumë fura, si dhe në arabisht. Shumë raste, momente, shka ti për raste më këthit e kalonë. E tash, këtë razje i sprovum, shejtoni t'ju ka ngushtu rrethi, urnët tash në armiku sulmojnë pikën e doptë. Se se mës t'a sulmojsh në këtët pikët e në Ramazan, kur t'a sulmojsh po? Që me bonë? Pikës pari këtheu t'e ka Allah, sotje. E dyta, nisë vla namazit. Namazit vla, se vëllahi që këtu pethem, në konakën të andë këto. Allah është përgjët për me i pritjën e... Po të athem këtu, për hirtë Allah. 100.000, ta pethem publikisht. 100.000 rukjet e hoxhës, në tjetë edhe hoxha ku i di kushi, se për muaj e Kurani Allahut është një, pra 100.000 rukje nuk bojnë sa një namaz i individit. Se kur ta bëjshme, kur ta mishti, se namaz... Ma janë do falë në mdoqë? E, këtë më varët atë metodologjia, ndryshon. Së fëdu me parë koha, bimit, të një, ama e vetë pak, kështë sa interesantë është. Të një të rëvikin edhe pak, po, e një të ndërim. Kjo sa mirë në kam su edukatorë ju në Supremë, sallallahu aleyhi wa sallimi. A ka thunë pegameri aleyhi wa sallam se namazin gjamia është 25 ose 27 dereqe, ma i masësa, ma i në shpe. Po mirë,
pse? Hajde bëhu më fair, tash rizalilla. Kur e fal namazin te shtëpia dhe kur e fal namazin te xhamia, çish e ndin vetëm. E keni falësh shpërije mes te Allahu në xhami pak më mirë. Po, pa dyshim. A më shtovë, që në mos... Gjamija falë me me kujshtë balë, të shpia me trenerë. Allah, po. Mjafton këtë e po mjafton kjo. E po pejgamberi ka ditë të sende. Pra, mu lidhë me Allahun sa ma fort. Lidhë me namaz. Wallahi, mu konë që me etikat fort në lidhë me Allahun. Pasha Allah, nuk ka nevoj, rukë e gjitë da jesmi, këtë kikirika pa pacient da jesmi. Pse? Pse? Me më përmbaj që kësaj... Përmbaj besimit në Allahun, shëruës është vetëm Allahu, shërimi vetëm prej të e ka Allahu, përmbaj ju namazit me përpikshmëri, përmbaj ju sunetet për nga mejtë, në Ramazan dhikër sa ma shumë, në kone iftarit banë këqyqyë, në kote iftarit ullu një 5 minuta, më të këqyqyë gruja dhe e bonë... Dhe sofra shumë bereqet lianë... Do, po që tonë bereqeti, habibi, që tonë së firë. La, ila, ila. Si hel matron, niftar, para iftar. Pasha Allah në prish. Shkoj. Pasha Allah në bëjnë ila prish. Kështu, çish me thonë, hajde. Shqip. Unë shpesh me pacientën. Hajde, çe. Kështu mas. Çe gjuan ku dhan vëmë. Alla ka të nëshë për shpesh. Kam në kum kum në varçë. Smir në merukje mendim se ku më di duhet bëj nga me çim. Mos e eksagjeroni, mos e rritni punën ku ku. Këto vetë ato shka bojnë rukjen, pallavra janë këto. O ulun vaktiftarit. Ti çish e kishe bë dot për vetin. E kisha gjuhën, që unë jam i sprungë, shamë. Bismillah, po 10 minuta isha ujë, isha thotë grujes, oj, ishë gëzoja ime, në e që do iftarën një 10 minuta para kohës. Bismillah, në të vijë e erë, bile sa ma shumë e një erë, ma shumë shtot imoni. Pse? Se Allah azogje gëzohet me robin e vetë, që do të të peko ushqimit të të spe e merë. Pse? Pe e prit momentin, pe respektoj Allahun tenë. Momentin, kjo gëzimi Allah ndaj tjetër, që në të të robë jemi, thot me lakeve, ka ushtimin, s'pehan, pëse s'pehan, po më respekto mu që li ka thonë teri që të herë. E ti që dhe mi thonë, ja, robë për alimin, o Allah, këtë të mira keqë ka i kam, këtë të mira ti mi ki qurë, unë e si përdori për të desës më këtë në t'i lejen. Ja, robë, unë e kam një dhimë të ti, unë e kam një dërë që shqip, lutë Allah në shqip, unë e kam një dërë, o Zot, o Allah, kur kush besë më hek, as rukjegjia, as aj, as kjo vetëm ti, ja, robin, këtë kot iftarit, o Allah, që këtë smundje shka e kam, që këtë siklet shka e kam, nuk më lërgu kur kush përvesë të e. E dyta, për shumë, a ka thunë për nga mele, se vam se, tri lutja në pakëthishme të mas, lutja e prindin dhe prevladin, prevladin të anë, o Allah, këtë evlat, këtë qikë, këtë gjallë, këtë re, këtë lip, këtë bes. Dhe më mobilizu edhe familja, normal, normal, me bo doa, pëse në thimë një... Dhe zate nëjna bashkë, në shqiptatë muslimat. Në më sofrën halë, këtë tradit në mëshme. Veti dhejti jamë. Alhamdulillah, për që të një për e qeti, tani në sufir. Edhe me thonë edhe tjerëve, bëni doa, se nuk djetë të kujtje këna planuës. Vallaj, po bide. Ka që në babën a djetë e zënerski domi, thërënë, të shpia e plajqve. Ani, ai çka të mbjellsh kor, edhe kada, ai e ban gati vetëm ndër edhe çje. Ai beta. Po po, ai është në vetë vetë atë çje, por vetëm janë dhunë çesha. Po jo banën 3 deri tash. A ka ala? 3 pika ekip. Po. Mbështetja në Allah i Allahu, bindja namazin, namazin. Duaja në iftar. Duaja në iftar. Duaja në sufir. Kjo është shumë e rëndësishme. Duaja në sufir. Nuk kthehet asnjë lutje të mas. E gjë apo gjë patën një pacient. Prej Kosovës, pse ke thënë qytet, se nuk ka adresë ulë. Edhe për i them diçka tina, ama që të të mangojsh, inshallah, një minut për t'i marrë, për t'i marrë, për t'i marrë, thash për t'pys diçka, tha folë hoqë, thash me mra rastit, thash une, thash me kalu për me qytetit tanë, për s'ke shpjes të ndë, në ditë natës, me kërë më prishët kërëri, edhe në ditë natës vitë arraj dirën, o vlo, mësëm të i sa, as pesha sa ora, së një disa artë ora, o vla, e kam be një djerë që jam prej Kumanovës, kam marë, mu ka shpërthi guma e kërën, smiti, kam pa bukë. Po me të si ma kërën? Kam be të si jam mas keqin këtë kohë, a ka be mundë si me më një mu pak dishka, thash banë ofertë, thash rizat zotit, thash am kështë këtë një durë thatë, ty bisti këfarë dhe është lëjë e vendin. Thash në dhëmë kështë një mu, thash kështë një mu dhe është. E po mirë, kër kriesa pi kriesës po turpro ka pa indimun qatë kohë, në ditë natës. Pathu kur ta rrejmë na derën e krijuesit, tash çka na bën krijuesi? Që ti paske dosh me qitë. Ta dosh me qitë, na thënë. Thash, në ditë tonë se pejgamberi sa thotë, zbret Allah, azogje, me zbritje që atina i takon, një të tretën e natës dhe thotë, a ka kushi që më kërkon të i përgjigjem? E ti që atë ku mi qunë, mi falë një gjireqate, mi thënë, o Allah, kejtë robë dhe të po flejmë, unë robresha se robë i jotë, jam filoni, biri filonit, e kam një halë me ti, o Zotë. Me dytë mbyllura, se pejgamberi ka thënë 23 natës, me dytë mbyllura mes te edhe mua Zot. O Allah, që këtë
magji, që ketë siklet, që ketë problem, që ka ja kam, nuk mundet me mazgjet as kushi për vetë se teje. Nuk po du me shku, as te hoqa, as te aj, as te ki. Te ti po drejtuara, edhe ti po ta rej derën. Ata me meje që Allahu, thënë të masa, që sot Omerit djelonu. Që ke fjallë në Omerit, mirë ashtë me mojtë me nga muslimantë. Omeri thot radhiyallahu thot un nuk pe kam dert apo pun përgjigje zotës. Ka thon ma pak çti më mend. Mirë, atë çto deri janë të vë katër deri tash. Unë më janë nisë të nëna sa sufiri ton. Po ne shumë shumë pika shkurtra. Taravi kena edhe pak kena. Do nëse në përton si që mund të ja gjetë tani më thënë çfarë nuk çfarë. Ti ato ofozin ton te kitë. Po, alhamdulillah. Inshallah, Allah i marrë. Ti bore se na gum, unë alo se na gum bonjë. Kollaj. Jo tash e kam edhe Omerin, alhamdulillah, edhe kja të vogël, alhamdulillah. Edhe ku dashja më thon Omeri që sot radhiyallahu anhu thot, unë nuk po e kam dert am përgjigjet Zoti as po përgjigjet. Thot se e kam një bindje të thellë se nëse e luti, ai luçën të mas më kthen. Unë dert e kam po më kalon koha edhe Allahin s'po luti. Se nëse më lejohet mua luçja, këti të lejohet edhe përgjigja. Se atish që të rregull mësonë, atish ka i mundësohet lutja, Allahu ja ka mundësuar edhe përgjigjen. Ama problemi jasë, nas pe lutë me Allahun. E unë nuk e kam problem, am lutë, am përgjigjen Zotë, asë më përgjigjet. Se unë e kam ke bindjen Zotin të që të pegamerë, se të se ju i të Allahu që shmendoni për ta. Pra unë nëse mendoj pozitiv të ka Allahu, unë jam i bindu se Allahu ka me mendu pozitiv të une. E tash, kjo, qëtër është ka e ndihmo në Ramazan? Mos hetë besimtar dhe besimtarë mos hetë pabdes. Abdesi e pasër ti. Abdesi shejtoni, ja di shka i banë, e trupit. Kjerë beqëfa, ape po këtë e nga të edukaturi jona, s'kimi që të referencë, na Muhammedin a.s. me këmë referencë. A ka thonë për nga mërë e se shejtoni e sa për venet e gjakut, apo? Abdesi, ta shasë të bile kua pak flata shamazan, apo? Pak si fëtot. Kërë e merë ujin, atë abdesi, më falni, mirë ashtë me morë pak me më ujë stoftë. Pse? Se venet e gjakut i ngushton ujë ftoftë. Venet e gjakut. Do më thonë, kur ta mishë që abdesin, faktikisht ja ki ngushtu edhe ma shumë ati në rejtë. Qakolimin. Ja ki ngushtu kanalet, rrugët. Edhe cytet ja ki edhe, normal që këto ketë janë sende së për ato pikët e infuzionit për i merë pacientje. A pëtonë. E që do të më thonë? Pra mi morë të farë se bebe. Aja shka një monë shumë Ramazan. Aja shka një monë shumë Ramazan. Ai ka shumë, ama që ta së më rripa e ta, ma bashkë, se na katënuar të imi pak ma shumë kanon. Sadakoja, iftarët, iftarën në Ramazan jepni. Kur gjomës pas që një hurbe, tri hurbe për jepë një vlaut tante, tri hurbe, sadakoja në gëritë. Prove një, shumë janë të mira, sukerja. Sukerja, për shumë, për shumë, për shumë, për shumë. Dashtë të më thonë se, sadakoja, sadakoja shumë është do me thonë se, a ka thonë pika me e sanë, shëroni të sëmurit e juj me sadak, me lëmosh, jepri për, lëmosh e ma e mirë cëla është, ushqimi, për i ushqimi cëla ma e mira, pija, uj, jepri uj me pi njerëzit, kësa është, lëmdila kësi fashishtë, plastikës, vogla, ka 200 mg, po blej një dy paleta, blej një dy kilogram hurma, hamdulillah, shëndaju, se nuk dihet cëla sadak zëvën të ka Allah zëgjer. E shumë qira, ton, ama, kërët se kam pak marët, pa thonën, kejt, ama mbi gjitha, pastrimi dhe filtrimi i akidës. Pra ta, Sheikh Albani, Allah, që të dhe hapa ka uon, isha Allah, Sheikh Albani, Allah, në që në të fjido, se pasu jara, më bëllani. Ju që një konë Jordani, kini do të regjime me Sheikh Albani. Po në shumicën e ditë dhe shka i di bëllani. Ato shumë që janë konë për Sheikh Abdul Qadir. Sheikh Abdul Qadir, Allah, në që në të fjido, ka qenë ndërë dhe privilegjë për mua, ndërë dhe privilegjë që Allahu të më takon të rrimë me Sheikh Albani, si ku që shpo rrimë tje. Edhe me Sheikh Abdul Qadir, Allah, në që në të fjido, sa bashkë. E Sheikh Albani ka një fjalë me cilën në shqiptarët dhe muslimanët duhet ta shkruajmë këtë fjali tina me fjalë të dukatit. Në përshpijet e tona. Që ka thonën? Thotë, umetit islam i nevojtë në dy gjana. E të sfija u e tërbje. Që të mund të sfija u tërbje? Pastrim diturisë dhe edukim i shëqërisë. Pra da duhet të pastrim. Po është edhe një broshur është nëse të ka bëj, e të sfija u e tërbje. Pa që kjo? Po, e këta, kjo është fjale njore e Sheikh Albani të Allah në gjenet të fjitës e pasurën. E da është ta me thonë, Habibi, se këte janë këtë do gjonë është ka, nëse na e përdojmë, shëjtoni, po më kërë edhe i blisi, shka i ka bo Ademit a.s. shka i ka bo fitne, me qëto
në çdo shkencë ca kam na, anë sikur mos mendoj, mos mendon dikush se këtë ato, jo kala shumë qera, po s'po du shumë kohë me morën, po dashamë thonë këto janë më më kresor. Çka? Ba elementarët, ba kresorët janë këto. Çka? Por të vjet dikush te Isabegit tonë. Ma kohen ai hall, çka drejtim Ramazan i thamë ne. Jo xhallah, thonë që mirën me rukje, çka çka ban edhe Renat. Edhe hat, ama me etikat fort. Me namaz të fort, se namaz i zbonë pa abdes, me abdes fort, me Kur'an të fort, me dhikër, dhe në kohën e iftarit dhe sufit duashëm. A di shka me në? Sadakajnë më sfarë. Unë e qëtu në vend të Isabegit, gjithë qëtu në e kam ka një ojë misafir. Po? Më duke se dushmarë dhe në qëtu në edhe qëta t'i kalëzojsh. Allah ishë përblet dhe për nësë... Pas brinë pak para Taravijës, nëse mui me qëtë kose dhe na qëtë një masë e gjemati ju në përdojnë të faqo Ramazan po kimi qëtë kështu po me amën të allajt për hatër shkupit me amën të allajt që shkupit e dojnë të kërështë jam konte Isabegun dhe ikin e ditë dhe vitet te edhe kështu e bojmë një farëllëj rëkale gjemati të thotë mirë, në e ka shku edhe në ka arë inshallah, inshallah mund të të kam nderin që në tose shkupit na dojmë edhe shkupit ashtë që të arbile tim pak nga qështje në komptara, do mu livdun pak për fesën e 28 nëntorit. Tha shpja, di që qëri tja po me te 28 nëntorit. Tha sigur ato, tha shpja, që pja bëjnë me 8 morsin. Tha shpja, njëherë më të motë, është nënës, është pja urojnë. Tha shpja, për mui, tha shpja, 28 nëntorit, është ashtë kur të asho shkupin krejë qitet. Tha shpja, që ta e festojnë dhe. I raon të i pote. E së të shënë që i jam. Ata e gjenet, ata. Zoti, Allah ishë rrëtë. I tashra ati dhe mirqenje popullit tonë dhe i ruet nga zhle e keqe ku të qëmë. Allah me amin, amin. Ishtë asë i dënder, i ndërruar, Allah të shkëm lift. Falim der për këtë mikë priqe, falim der për këtë e këtë respete, falim der për këtë pyqe. Lashtë Allah, Zogjel, që inshallah Allah i gjithve të nëjë pranon, agjerimin inshallah. Allah, Zogjel, inshallah, gjithve muslimanve janë e kusë janë të ndihmonë. Agjerim të lehti, inshallah të kemi gjithë, inshallah të ala, e i modhi Allah, ati këtu nëse kemi dhe një të metët, dikun rahmeti tina është i modhë, na i falët, inshallah, e gjithëve na gradoft me hyrje ka dhera e rejonit e cila dhe mund të gjithë të maqirëmësit. Allah shfaletë, ka si dhe ndërë, falëndërë shumë.